Vaksina po vjen në Shqipëri, Manastir Liu, ja kategoritë që do të vaksinohen të parët. Ministrja e shëndetësisë, Ogerta Manastir Liu, gjatë një lidhje në emisionin Opinion, tha se qeveria shqiptare ka parapaguar për mes COVAX vaksina për 575.000 qytetarë, ose 20% e populatës. Me gjitha të ndryshe nga vendet e bashkimit e Europiana po të rajonit, që tashmë kanë paka shumë të qartë kohën kur do të njësë vaksinimi, Shqipëria duket se nuk do të ketë një datë konkrete të njëse së vaksinimit. E pyetur nga gazetari Fevziu mbi këtë fakt, ministri Manastirliu nuk dha një datë saktë, por u shpreh se më shumë informacione për këtë çështje do të kemi në dhjetor. Gjithashtu ministra tha se të parat që do të vaksinohen janë grupet e rrezikut. Të parat që do të targohen nga vaksina janë grupet e riskut, duke filluar nga personeli shëndetësor, mësuesit, policët e të tjerë. Ekspertët kanë vendosur që të fillohet me 20% të popullatës, tha Manastirliu ndërsa pohoj se vakcina nuk do të jetë falas dhe nuk do të jetë... Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.